Një kompjuter PC dhe laptopi i sekuestruar një ditë më parë në zyrat e policisë së shtetit pas vendimit të gjykatës për pezullimin e drejtorit Hakit Çako do të ekzaminohen nga ekspert privat të kontraktuar nga prokuroria. Ky vendim është marrë nga grupi hetimor nga prokuroria Anisa Qilimi, pasi ekspertimi i këtyre pajisjeve në laboratorin e policisë shkencore përbën konflikt interesi për aq kohë sa po hetohet e prori i tyre. Pajisjet që do të ekzaminohen nga ekspertët privat janë këto që shihni në pamje, të cilat një ditë më parë u vënë në sekuestro me vendim gjykate. Nga veprimet që do të kryejnë ekspertët pritet të marrin përgjigje, pyetjet nëse ka apo jo dokumenta që janë fshirë dhe lidhen me pajisjen IMSI Catcher, ka apo jo komunikime të ruajtura në foldera midis drejtuesve të policisë dhe vartësve mbi mënyrën e përdorimit të kësaj pajisje. Akt ekspertimi do t'i vendoset në dispozicion prokurores Qilimi, e cila pritet që më pas të rimarrë në pyetje personat e dyshuar për shpërdorim detyre mes tyre Çakon dhe dy varësit e tij, Artjon Dukën dhe Entjol Xhelilajn.